Për herë të parë në Kosovë ka nisur vaksimi kundër human papilloma virus, i cili ka për qëllim parandalimin e kancerit të qafës së mitrës. Kjo vaksim po jepet e vajzat e reja që ndjekin mësimin në klasët e 6-ta. Sipas shefes së vaksinimit në Feriza, Idrita Nazifi Emini, janë informuar të gjithë prindrit e njëjtë edhe institucionet shkollore për procesin e vaksinimit rrjedhimisht edhe rëndësinë e vaksinimit. Kanceri i qafës së mitrës është lloji i dytë i kancerit që prek mbi 90% të grave. Ne në komunën tonë në Ferizaj kemi filluar vaksinimin e nxënësve të klasëve të 6-ta për herë të parë me vaksinën e cila është më së miri se pritur për këtë gjeneratë. Pra nga data 20 shkurt të këtij viti 2024 kemi administruar vaksinat e para në qytetin tonë dhe një vaksin më së miri pritur për këtë gjeneratë si nxënës të klasëve të 6-ta, por edhe ashtu është një edhe më së miri se ardhur edhe për ne si profesionist shëndetësor. Ne e kemi obligim të njoftojmë qytetarët edhe por edhe prindërit përmes informimit të cilin e kemi administruar edhe tek drejtorët e shkollave dhe tek mësimdhënësit e klasave përkatëse, por edhe nga rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në bashkëbisedim me Ministrinë e Shëndetësisë, njoftimi ka qenë shumë i qartë për të gjithë prindrit për të treguar rëndësinë e vaksinimit të nxënësve të tyre me këtë vaksin në veçanti për vajzat e kësaj gjenerate. Kjo vaksin HPV, e cila është për herë të parë që ipët në qytetin ton, por edhe në shtetin ton si një vaksin e re dhe mëse mirë se ardhur, është mirë pritur mirë nga nxënësit, nuk i kemi pasur hezitime të nxënësve apo edhe të prindërve që do të kenë dyshime apo dileme të ndryshme. Ne po ashtu i kemi informuar edhe prindërit për rëndësin e kësaj vaksine, duke e ditur se human papilloma virusi është një virus i cili e shkakton kancerin e qafës së mitrës dhe është një kanceri i dytë më i përhapur tek vajzat, nga duke e përfshirë si kanceri i parë, kanceri i gjirit, dhe kanceri i dytë që i përfshin më tepër këtë popullat është kanceri i qafës së mitrës dhe përfshin 95% të vajzave në shtetet në zhvillim. Kjo vaksin është mëse e domosdoshme dhe mund të krijon një mbrojtje imuniteti nga ky infektim deri në 1% deri në 95%. Aktualisht kjo vaksin po jepet në shkollat e qytetit për të vazhduar më pas edhe në përfshatra, teksa ka mjaftueshëm sasi të vaksinave. Me këtë vaksin ne jemi të furnizuar mjaftueshëm me këtë vaksin, pasi ne paraprakisht e kemi bërë, ne si komunë Ferizaj paraprakisht e kemi bërë edhe planifikimin për të ndarë nga nxënësit e klasave të 6-ta në bashkëpunim me shkollat fillore për të marrë numrin e përgjithshëm të nxënësve dhe nga i numër të ndohen vetëm vajzat e kësaj klase dhe ne kemi furnizim të mjaftueshëm për aqë dosa sa kemi edhe nxënëse të klasave të 6-ta. Strategjia e mbulimit të mbulueshmërisë me këtë vaksin HPV, pra vaksina HPV, do të jetë në bazë të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, që besoj që do të kemi njoftime së shpejti, se nuk do të thotë që përpos së vajzave të klasave të 6-ta që të mos kenë të drejtë të marrin edhe grup moshët e vajzave të tjera. Nga disponimi i nxënësve të shkollës Jeronim Derada kuptohej se vaksinimi u prit mirë e pa frikë, kështu thot edhe nxënësja Melodi Salihu. Shumë mirë se këto vaksinat janë kanë shumë mira për shëndetin dhe na bojnë mirë, sidomos vajzave, për vaksinat që u bëjë reja, ka me kanë shumë e mirë për vajzat. Në gjashëm si në Ferizaj, ashtu edhe në Prishtinë ka nisur dje vaksinime.